Kur ka dalë herën e parë ai Jozi, kam fol me kamerë me të të nesërmen. Ai ishte në Fushë Kuqe, e ma kanë nxjerrë në kamerë. E kam fol, u sqarum edhe i thash, o vlla, le çestin se jena mbrapa tina, nesër po t'i bi shkurt muhabetit, për respekt tonin mos t'i bite kaq. A ka kupto, para se me hy, i ra, nesër edhe na u revoltum, po nuk është se jam ty dalë këtu me tërhek naj fjalë, jo, a ka kupto. Për të vetmin njeri që tërheki fjalë, kurse për Jozin s'kam ça me thonë se ka prej në besë. A kupto. As s'jam tu marrë ma me to, ai ka punë të veta, unë të mijat. I rujt Zoti, kaq desha me thonë. Jo ma jo, shko si është muhabeti, që ta dini historinë e vërtetë. Unë jam si mesele, kom karakter. Nëse t'i vim historisë, se krejt më pytin që ka nisë, si ka nisë. Gjë, gjë. Kur ka dalë herën e parë ai Jozi, kam fol me kamerë me të të nesërmen. Ai ishte në Fushë Kuqe, e ma kanë nxjerrë në kamerë. E kam fol, u sqarum edhe i thash, o vlla, le çestin se jena mbrapa tina, nesër po t'i bi shkurt muhabetit, për respekt tonin mos t'i bite kaq. A ka kuptu?